Mirëmëngjesit, nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në radio-televizionin publik të Kosovës. Nga dje ka nisur edhe aplikimi për ndrimin e targave nga ato të lëshuara nga Serbia në targat RKS. Me këtë rast, kryeministri Albin Kurti u ka bërë thirrje serbëve që të ndrojnë targat e Kosë Miloševićit, derisa ka treguar edhe për lehtësitë që ka ofruar shteti Kosovës për të gjithë ata që i konvertojnë targat. Targat e tila duhet të ndrohen në ato RKS deri më 31 tetor të këtij viti, ndërsa me vendimin e qeverisë së Kosovës pas 2 muajsh këto targa duhet të largohen tërësisht. Ndërkohë ambasadori i SBA-s në Kosovë Jeffrey Hovenir ka mirëpritur zbatimin e marrëveshjes për dokumentet midis Kosovës dhe Serbisë për hyrje-dalje. Hovenir nëpërmjet një postimi në Twitter ka thënë se liria e lëvizjes është thelbësore për normalizim të marrëdhënieve që përqendrohet në njohje reciproke mes dy vendeve, ndërsa ka shtuar se mezi pret që të shoh përparim në çështjet e tjera në muajt vijues. E Bashkimi Evropian ka përshëndetur zbatimin e marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për dokumentet hyrëse dalse, duke e vlerësuar rezultat pozitiv që lehtëson lirinë e lëvizjes dhe është një zgjidhje evropiane. Në anën tjetër, BE kërkon nga Kosova të jap kohë të mjaftueshme zbatimit të vendimit për regjistrimin e veturave. Bashkimi Evropian përshëndet zbatimin e marrëveshjes në mes të Kosovës dhe Serbisë për dokumentet hyrëse dalse që filloi në mesnat. Një zëdhënës i BE-s kanë nënvizuar se bëhet fjalë për një rezultat pozitiv që lehtëson lirinë e lëvizjes dhe është një zgjidhje evropiane. Marrëveshja për dokumentet tregon se një qasje konstruktive dhe pragmatike sjell rezultate pozitive e ne u bëjmë thirrje të dyja palëve që të përdorin dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian si platformë për të adresuar dhe zgjidhur të gjitha çështjet e hapura ndërmjet tyre në mënyrë të ngjashme, duke përfshirë këtu edhe targat, ka porositur një zëdhënës duke shtuar se qëndrimi i Bashkimit Evropian në lidhje me targat është bërë disa herë i qartë. Gjithnjë si pas këti burimi, konform marveshjeve të dialogut që datojnë nga viti 2011 dhe 2016, Kosova ka të drejt të heqë gradualisht tabelat KM. Me gjithat është të rëndësishme që të jepet kohë mjaftueshme për zbatimin e këti plani dhe që ajtë të përgatitet dhe zbatohet në konsultim të ngusht me qytetarët e prekur dhe në përputhje me praktikat e mira evropiane, thot ky zëdhënës, dhe shton se konkluzionet e marrëveshjes së vitit 2016 përfshinin afate kohore shumë të gjata për i regjistrim, të cilat duhet të ofrojnë udhëzime për procesin në fjalë tani. Greva në arsim po vazhdon. Dje pak nga institucionet arsimore janë përgjigjur thirrjes së qeverisë për të nisur procesin mësimor derisa shumica shkollave e respektuan vendimin e zbashkut për të vazhduar grevën. Pothuajse në të gjitha institucionet arsimore nuk u realizua mësimi, edhe pse mësimdhënësit u paraqitën në shkolla. Sindikalistët vazhdojnë të bëjnë thirrje për greva. Ndërko, presidentja Vjosa Osmani ka reaguar rreth grevës në arsim. Ajo ka ftuar palët e përfshira në këtë çështje që bojkotin e procesit mësimor të zëvendësojnë me dialog. Çdo një shtator kemi uruar në zënësit e mësimdhënësit për një vit shkollor të mbarë. Sot në vend të urimi duhet të dërgoj mesazh reflektimi shkaku i grevës dhe mos fillimit të procesit mësimor, ka shkruar presidentja Osmani në Facebook. E kryeministri Albin Kurti foli për herë të parë për grevat dhe ligjin e pagave. Ai përsëriti se grevat janë të panevojshme, ndërsa tha se koeficientet në projekt ligjin e pagave që do të dalin në diskutim publik javën tjetër do të jenë më të larta se kërkesat e zbashkut. Opozita akuzoi kryeministrin për luftë të hapur ndaj mësimdhënësve, ndërhyrje të paligjshme në pagat e tyre dhe dështim në hapjen e shkollave më 1 shtator. Me moton Ca Kokra Rushi, sot në Rauvec do të nisë festivali i vjeljes së Rushit Hardfest 2022. Ceremonia e hapjes do të bëhet në konak të Rauvecit të shtëpia e verës. Festivali do të mbahet me datat 2, 3 dhe 4 shtator. Ky festival nuk organizua në dy vitet e fundit për shkak të pandemisë COVID. Festa e vjeljes së Rushit organizohet që nga viti 2001. Të ndëruar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për konë që ndatë me ne. Miru pafshin.